Tragedia u shtrua kundkryq në familjen Haxhiaj në fshatin Asim Zenel të Gjirokastrës. Shtëpia hapi dyert e mortit për herë të dytë brenda 10 ditësh, një javë pas vdekjes së Andrea Haxhiajt në 3 gusht gjatë tentativës për të shuar flakët që ju afruan banesës së tij nga shtëpia Delma Arkivol edhe bashkëshortja e tij Tatiana. 57 vjeçaria nuk ja doli të mbijetojë, me gjithë trajtimin në spitalin e djegje plastikës në QSUT. Fqinjët e çiftit Haxhiaj janë të tronditur nga kjo tragjedi e papritur. Po vdekje rën e papritur. Do mahet mën për të rjetën kjo ngjarje që ndodhi këtu në Asim Zenel. Fati. Pse të ndodhte kjo gjë? Kjo që e pa panehu. Të digjen dy veta në një shtëpi. Një vim ngjarje tragjike, ngjarje papritur, ngjarje e dhimbshme. Na vjen shumë keq se ikën të rinjtë të dy. Flaka erdhi sa dozë nga fikse të gjitha gjërat ishte era e të mërshme që të... Ata tregojnë se grua e u dojgjë, ndërsa mundohi të shpëtonte bashkëshortin nga flakët. U futu zjarri këtu edhe ai si duke të futu të shpëtonte në mbyti tymi, ra. Në të indi të një bëri dhe shoqa për ta shpëtuar dhe kjo ishte fatkeqësi e dytë. Nga poshtë, e më lakë. Shtë më lakë. E, fatkeqësi e më lakë. Më qartë. Në gjithë prinë, dy viktima në një shtëpi, e jetë akonë. Një prej tyre, thotë se forcat zjarfikse vepruan me vonesë. Do të kishte zjarfikse, do të kishte një organizim të mirë, atë bëjë të mështë këtë djegë, nuk bëjë la kërë fakë. Andrea dhe Tatiana Haxhiaj janë dy viktimat e zjarreve të kësaj vere në vendin tonë.